Unë do doja të ndalesh atë klajmi tjetër i bujshëm i ditës së sotme për të cilin pati reagime nga ana e të gjithve. Thuajse nga ana e Albin Kurtit, e Edi Ramës, e Orban, apo edhe e Vjosa Osmanit e të tjerve, sa i takon pikërisht lirimit pas 12 ditëve të tre policëve të cilët u arrestuan, thot Serbia, u rëmbyen, thot një pjesë e qeveris apo edhe e popullit të Kosovës, por pa dyshim betemi në kuadrin e rëmbimit, po e konsiderojmë të tillë atë që ndodhi me tre policët e Kosovës. Gjykata serbe këtë të hënë ka vendosur lirimin e tre policëve të rëmbyer disa ditë më parë. Rifat Zeka, Beqir Sefi dhe Mustaf Shemi u rëmbyen në 14 qershor brenda territorit të Kosovës. Qeveria e Kosovës kërkoi lirimin e menjëhershëm të tre policëve dhe ne dim në fakt të gjithë ngjarjen se si ka vijuar më tej me konferenca akuza të ndërsjellta nga të gjitha palët apo edhe kokforcim deri diku të Vučić i cili mohonte të ndironte të tre policët. Kam në një lidhje direkte avokatin Tom Gashit, cilin do ta pyes për reagimet e para që ka pasur në Kosovë. Gashit, përshëndes, të kësaj regjie do më ndihmon gjatë gjithkohës me pamjet e policëve. Gashi, të lutem, më shpjego pak si është pritur në Kosovë lajmi. Sigurisht që është pritur mirë në Kosovë lajmi, sepse ka policë tanë, asi që thate dhe ju mban prej 12 ditësh në Serbi të kidnapuar nga territori i Kosovës. Dhe atë që thate ju pak më parë, dalimit në mes të Serbisë dhe Kosovës janë të mdhaja, sepse ne jemi në të drejtën tonë, policët janë rëmbyrë, janë kidnapuar në teritorin tonë, se po që se këta do të arestoheshin, si që ka pretenduar Serbia në teritorin e tyre, ta nuk do të liroshin, si kur që ne nuk i lirojmë kriminelet, sërbë që janë arestuar për vepra penale shumë të rënda, duke fillu nga vepra penale të terrorizmit dhe vepra të tjera që janë ndërlidhur me protestat e dhënshme që ishin tri javë më parë. Ne duhet t'i falenderojmë të gjithë ata që kanë ndihmuar në lirimin e tyre, besoj që Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë bërë në kryesore, por duhet edhe ta lavdrojmë apo duhet jemi krenar me qeverinë e zotit Albin Kurti, i cili qëndroi i pafyshëm sepse kishte aludime, kishte kërkesa jo zyrtare, por fliteshin që mund të ndrohen këta policëtan të kidnapuar me të arestuarit të cilë të arestuan pas tyre faktikisht për sulm ndaj këforit, ndaj zyrtarve policor dhe për vepra tjera penale. Nësa arestimi i këtyre policëve ishte shkak i direkt i arestimit të një prej kriminelve më të shquar në pjesën veriore të Kosovës, të cilën e përmendi edhe presidenti i Serbisë Vučić. Kështu që aludoj se kjo është një hakmarje, ishte një poshtrim i policisë tonë dhe i shtetit tonë dhe kjo zgjati për 12 ditë. Sikur ata të arrestoheshin në territorin e Serbisë, besoj që pa marrë parasysh çfarë do lloj presioni që do të kishte, lirimi i tyre nuk do të vinte për 12 ditë, por do të vazhdonin me procedura gjyqësore, siç edhe u tha.